Përshëndetje, po ndiqni flash lajmat. Katër shpërthime kanë tronditur në Bruxelles në orët e para të mëngjesit në kryeqytetin belg Bruxelles. Burimet zyrtare flasin për të paktën 27 viktima dhe 35 të plagosur. Shpërthimet vinë 4 ditë nga kapja në Bruxelles të Salah Abdeslam, i dishuari kryesor i sulmeve të nëntorit në Paris. Nga raportimet e medjave lokale mësohet se aeroporti është evakuar, ndërsa fluturimet janë anuluar. Dëshmitar të ngjarjes kanë thënë për mediat se para shpërthimeve kishin dëgjuar të shtëna dhe thirrje në gjuhën arabe, duke ngritur dyshimet për sulme kamikaze. Situata ka futur në kaos kryeqytetin belg, atje ku ndodhen institucionet kryesore të Bashkimit Evropian. Autoritetet kanë pezulluar qarkullimin e mjeteve publike, si trenet, metrot dhe tramvajet dhe të gjitha fluturimet nga aeroporti. E në këto qaste do të lidhemi me Valmir Hysenin, i cili ndodhet në Bruxelles. Ai pikërisht ka qenë afër në momentin e shpërthimit. Valmir, së pari të falenderoj që gjete kohë për të folur për televizorin 21. Na vjen mirë që jeni mirë dhe i keni shpëtuar sulmeve. Valmir, ke qenë afër në momentin kur ka pasur shpërthime, na përshuaj si ndodhi gjithçka? Po, falenderoj juve që gjetët kohë më më kontaktu. Po, ndodhi ashtu si një ditë, thonë, unë më punoj në stacionin metro aty vetëm afër, vetëm një stacion më poshtë. Edhe ndodhi diçka papritur, ka pas shumë viktima, domethënë në stacionin metro shkon deri në 15 vdekur dhe 55 lëndum. Në aeroportin e Bruxellit shkon deri në 11 vdekur dhe 81 lëndum. Për momentin qyteti është diçka në panik, kush nuk funksionon, nuk ka mjete transporte, është qendra e Bruxellit është totalisht e mbuluar me nima të shpejt, ka shumë viktima në rrugë të cilët mjekuam për janës mjekve dhe janë pas njerës të që të pëjmë, ka shumë panik dhe nuk dim për kujt ruon atë ruon për njerës dhe civil apo për se si që dini edhe ju tash për momentin që ka ndohë aj arrestimi Salah Abdeslam, këtë janë të utu që është një loj hakmerje. Civilt mas shumë të janë panik dhe janë të utu që mundët me arë për i gjda anëve. Valmir, si është atmosfera momentalisht atje? A ka njerëz në për rrugë sepse dhe autoritetet kanë kërkuar që njerëzit të qëndrojnë brenda në për shtëpit e tyre? Po, qendra Bruxellit është totalisht e bllokuar. Ka shumë viktima që të janë të lëndum, do më thonë që i kanë dërë për stacionit metrës, që është në qendër të Bruxellit, afër Komisionit Evropian, që li quëtë Malbec, atë ku kanë dërë dhe në gjarja. Po, qendër të Bruxellit është totalisht e blokume, nuk ka kur farë mundësi asë me makinë, asë me një transportus. Po, lagët tjera jënë pak, këtë njerët kanë panikën, futurama dhe të cilën edhe televizorën edhe gjdo lajnë, gjdo info. Më dhonë, qa shumë rëzikës që edhe kofit e fëmive jënë bloku, shkollat jënë bloku, dhe i në ora 4 nuk mund është mi marë asë fëmit, asë gjithë më është me bërë. Më dhonë, se cili është tim rëna dhe informuat për mes mjetëve, për mes lajmëve, për mes radio që është rrezik, është në panik qyteti, nuk din pikajt po vjen, sulmi, ka shumë të lëndum, në aeroport do më thonë është shumë e shkatrumë, aeroport i Bruxellit, metra është kështë edhe metra u konë në copa që u shkatru totalisht metra njeti transportus, për momentin mund të them që është gjithë Bruxellit është në panik. Mirë, Valmir, në emër të televizionet 21 të falemderoj që u lidhe me ne. Ju falemderit dhe juve, gjithas mirat.